Me dhe përshëndetje. Përshëndetje zënjërës. Çfarë do të thotë jesh një futbollist që ke veshur fanelën e Vllaznisë? Kjo do të thotë shumë për mua, se ishte një honor që ishte në fëmijëni, të cilin e çdo njeri ose fëmijë ndron të shkoj kur i futet kësaj vallë ose sportit të futbollit, arrin të shkojë ndërsa. Dhe për mua ajo honor ose e dëshirë u realizua dhe u bo piknisë ose jeta jeme për në të ardhmen. Ju vetëm ke veshur fanelën e Vllaznisë, por edhe je shpall kampion me të? Po, në vitin jam shpall kampion në vitin 73-74, kur më pata fatin e mirë që të futëm qysh në fillim të kampionatit, ku jo pse ishe unë i parë, por në atë kohë ishte Paulin Ndoja portier i parë, Paulini për arsye që dijen paka shumë nga të gjithë, u larguan nga sporti, dhe zëvendësova unë portën e Vllaznisë në shtat me ka qenë 16 shtator 1978. Fillova kampionatin, ndeshja parë ka qenë me Partizanin, dhe ishte hapja e kampionatit 27 kombëtar të futbollit, dhe gjatë ndeshjes në pjesën e dytë unë pësova një aksident bashkë me një krosim. U hodhe mira topit me kokë Zan Ragami bashkë me ballukun e Partizanit, edhe unë njëkohësisht, kur kemi ra aty 3 poshtë, unë kam zënë kaviljen dhe kam plas kaviljen. Tu menu se është në ndrydhje kështu muskulare, por rezultoi që ishte plasje. Dhe pastaj u detyrova, u zëvendësova me Isa Suken, i cili kishte ardhur nga tritë kishin marrë, ishte 18 vjeçar Isa Sukej, dhe u zëvendësova dhe vazhdoi Isaja për shumë kohë, për fazën e parë ka përfunduar Isaja, edhe një 2-3 neshjet 3-4 neshjet e fazës dytë, pastaj kam luajtur një 9 neshje, mbasi u rekuperova, se kam ndaj 2 muaj e gjysmë me kandallësi. Edhe pastaj sa bën atë servitin avash, dhe arrita që përfaqësoj Vllaznin 9 neshjet e fundit të vitit 74, dhe ku kemi dalë kampion. Jena shpall kampion në 1974. Emocioni i madh të shpallësh kampion? Është një dëshirë për mua, bele po ta shikoj me disa fotografi që i kam kur në marim të neshën, megjithëse ishte një neshë shumë përcaktuese pak për ne, për arsye se ne shkoshim me Partizanin, ishim në një diferencë piket për 1 piket. Vllaznia ishte 1 pikë para, Partizani ishte 1 pikë mbrapa. Edhe pas gjatëm e fijet e kja se ka dhe diçka domethënie për mua. Dhe ne kishim ndeshjen e fundit me Lushnjën. Lushnja ishte një 3 ekipe që kishin pikë barabarte me njëra tjetrën, me Korçë, me Gjirokastër, nuk e di me çfarë këto ekipesh, po ishin u dote gjithë secili për këtyne që ishin në fund klasifikimit u dote me marr pikë. Nëse ne u dote patjetër fitore për me mbrojt vendin e parë. Nëse Partizani dote edhe ajo me shprezuar humjen tonë me Lushnjën, që kishim ndeshjen e fundit me Lushnjën, dhe medalja e kampione. Këtë e faktoj tash edhe te medaljet. Kur ne gjatë ndeshjes, që bëmë me Lushnjën ndeshja e fundit, na bën Lushnjën golin e parë. Dhe kemi hyrë pjesën e parë, kemi hyrë brenda në dhomat e zhveshjes, ku në atë kohë kryetari i komunitetit Belal Parruca bashkë me nën kryetarin erdhen në futën të dhomat e zhveshjes dhe na kritikuan, na bërtitën, ç'a bani, jo vjen turp, me u mujt Lushnja këtu në Shkodër. Pra ishte një revoltë e tyne që ne u doshim me u vendos për me arritë rezultatin. Dhe kemi dalë në fush, pjesën e dytë, na mlodhi dini sa dolme në fush, djema t'i japim maksimumin në mënyrë që si përfundim arrit me bë me golin, bele ka bë gol Dinxhega, dhe vazhdote pjesa parë 1-1. Mbrapa portit kam pas nga këto që shikojnë neshën me karroca, këto invalidët, edhe ato po ndëgjoshin komentin e neshjeve nga neshët që ishte në atë kohë, edhe kishte bë gol Korçan me Partizani, se Partizani luajti në Korçë. Kur
më thet, Ahmet më se qoj kokën, më thet, më thas, ata mrapa portit, se Partizani ka humbë, kështu që kena fitu, kena dalë kampion. Ma dha i thej zemrët, nese, marrë pjesa parë, nesha 1-1. 1-1, dol me na 2 pikë parë, ata prap meten. Por kur dol me kampion, tash këtu me cilësu pak a shumë, të ne kishim pru një kupë qelqit shumë të thjesht. I kupë që hala sot bo me po thush është një kupë kështu vazë lullet. Dhe na dhanë atë kupë, nërsa si e konshme kur del kampion, duhet mu varë medalja në qafë. Ne nuk na varëm medalja në qafë, na dhanë një alqi. Ka pak e një alqi, 2 luftim, 2 sportisa dhe kampion 74. Me këtë du të them që kupa dhe medaljet, kanë shku në kohër që se më nëshim federata që mi adhanë Partizanit, nërsa ne në alani këta. Kështu që nështë kja është edhe ka bume, por kërë është një mjënë mi jemi. Derisa s'tjep medaljet, dhe për shumë kështë është një nëvlecim. Dëgjojmë shpesh shprehjen që fanele rënë vllaznia, ëndra molla me vesh fanele kësaj vllazni, për Ahmet Metin, fjala vllazni çfarë ka qenë? Ai ishte ëndra jeme, lush në atë kohë, me figurat të njofta, edhe të cilat ishin emblema e futbollit shqiptar, ishte një kënaqësi e madhe për mua. Unë kam lujt qysh, mu jam aktivizu me vllaznin, më kanë marrë nga ekipi i trive në 1966, kur Paulinoja shkoi ushtar, dhe vllaznia ishte në atë kohë, Paulini bashkë me Zjadanin, Paulini shkoi ushtar, edhe morë mua nga ekipi i trive, edhe më zëvendësuan, edhe ishe rezervë i Zjadanit. Edhe për mu ishe një kënaqësi e madhe, të shkosh me ekipin e vllaznisë, të lush me Dedo Zmianin, me Kolxhonin, me Çapalikun, me Shuaib Prezin, kush ka kënd tjetër, Nikol Gjergji, ishin figurat njofta futbollit, të cilët Shkoda i dote dhe i nderote. Kështu që edhe unë ishe një pjesëtar, mu bote diqa ishe një kënaqësi e madhe kur unë vesha fanelën e vllaznisë. Kam lujt pasaj në gjatë kësaj 2 vjeçarit, që Paulini ishe ushtar, unë ishe rezervë i Zjadh, kam lujt shumë pak neshe, unë kem lujt në ata 2-3 vjetë, kam lujt 4 neshe, 5 neshe, s'kam lujt më tepër, një 2 kampionatit, një 2 neshe kupet, kupa e 500 vjetorit ka kena me Skënderbeu, edhe kampionatit. Dhe me pas keni vazhduar karrierën në Nesh? Pastaj unë me vazhdova, Paulini u liru nga ushtëria. Unë nuk kalova stërvite bashkë me ekipin e parë, por në atë kohë ishte ekipi Shpresa. U drejtote nga Rifat Rusi dhe Hasan Hasa. Këto 2 trajnerët me fjalë dolë bashkë stërvit, kishim kampionatin e Shpresave mes rretheve, dhe unë ishe pjesëtar i këtij ekipit. Pra nuk u shkputa, edhe pavarësisht se Paulini bashkë me Zjan kalon te ekipi i parë, unë kaluam me Shpresat. Dhe stërvitin e bashkë me ta grumullime të gjitha i kam pas, se kam pas edhe fatin e mirë që unë kam marrë pjesë edhe kur vllaznia ishte në Kupë Ballkanike, që u saktuar në vitin 67-68, nuket, u përfaqësu që me marrë pjesë në Kupën Ballkanike, kam kënd vjet me fjalë të gjitha grumullimet, por asnjëherë nuk e kisha fatin për me dalë, për arsye se isha i pa përgatitur në kuptimin se 19 vjeçar, edhe i kanë marrë gjithmonë portierët kanë marrë nga ekipet e Tiranës. Dhe pastaj në ora 6:09 unë kishe marru institutin e kësaj Shkodrës, kishe dalë mësues, fati që ishe me sportin, të gjithë shokët e mi që marrun shkollën ishin i caktuar në përrethë jashtë Shkodrës, ndërsa mua më lanin në Shkodër, më caktuar në një fshat në Belaj, Bregut Bunz, edhe më shkoshe vishe, boshe stërvitje, pastaj erdhi lajmi për ushtar. Për ushtëri ka një gjatë bukur, këtu te ushtëria, se në atë kohë kisha marru faza parë, se ishte dhjetor, edhe kishin marru ekipit fazën e parë. Vjen në Shkodër trajneri i Lezhës, në atë kohë pas trajneri Isuf Pelinko. Isuf Pelinko lidhet me këta Shkodrës për me marrë në element për ekipin e vet për beslidhjen. Ajo kishte nevojë, se ishte edhe në vend parë në grupin e vet. Ndër ta
më thajt mu profesor Gjoda, se me Gjodën kam pas të një, thëtë, ke dëshirë, thëtë, me shku me lujt me Lezhën, thëtë, kur qka shkushtar me lujt me, ke është dëshirë mirë, thash më shumë mirë, faleminderit. Atëherën, kur ta kanë caktuar se datën e ushtrisë, më kanë caktuar thash me datën 8, me 8 dhjetor. Tha, mirë, thëtë. Nëse vazhdoj kja punë kështu derisa të vite data 8, kur pa më thrasin, edhe më thojnë, në orën 5 kena me shku në degë ushtarake, edhe ku aty të degë ushtarake ishte profesor Gjoda bashkë me Cuf Pelinkën. Ajo ta u futën për para aty të report, aty të kja zyret e kësaj reportit, edhe i thonë që bisedun atë, kishin bisedu atë më për para, kur më thiren mu, kur e ke thamë me shku ushtar, i thash me datën 8. Nuk do shkash ta me 8, po do shkash me 10, do shkash në filan repart, edhe pastaj do të rhekon Lezhë. Kështu që aty u kry, edhe kam fillu pastaj në Lezhë, e cila Lezhë ku për mua ka një suport shumë i fuqishëm për mua. E cila nuk do t'i harroj kur ajo mikpritja, ose si më thonë një ngacit madhe të Beslidhja, për arsye se edhe shokët ishin të mirë, edhe ata ishin vendin e parë, edhe unë për fatin e mirë, të mirë, ndoli edhe mu loja, sa herë që kena veli krasaj vedi në të fazë, kam hamur, për tonë fazën kam hamur 3 gola. Një fazë. Neshën e fundit, e cila ishte, klasë për Beslidhjen, thash, ishte dalja, ishte studenti edhe Beslidhja. Studenti në atë ku ishte 1 pikë para Beslidhjes. Edhe asaj si më thonë, ju do të barazimi, ndërsa Beslidhjes ju do të fitore. Ishte ndeshja e fundit. Edhe në shku me për fitore, helbete, se doshëm edhe kur kemi shku atje në Tiranë, bëmë me ndeshjen me studentin, fitu me 3-2. Mirë, po ku ishte entuziazmi, ku ishte se delte Lezhë në kategoritë parë, mas 20 sa vjetëve, ishte një kënaqësi e madhe, sa që e kam një, aty e kam një vetën tamam të gëzu mana sportive, dol me kategorinë e parë. Dhe pastaj aja kategoria e parë më dha dhe më atë për shanse për me të paraqit aftësitë e mia, më uni diçka dhe më mirë. Emra të njohur edhe tek Beslidhja atyre viteve? Po, ka pas emra të njohur. Në fakt kemi pas se Beslidhja pak a shumë kishte edhe tuj, pak ishin nga Lezhë, nga Tirana ishin një Hysni Skenderi, e kishim kapiten skuadrët, Dorim Tabaku, ishte Sulballa, Kolloshi nga Lezhë, Fran Lekaj, edhe na që ishim une bashkë me Muzaffer Manin dhe Ajrolla Lekaj, ishim ushtarë të 3 dhe lushim. Plus ka pas edhe Mjall Çonin nga Gjino Kastra, pra të cili ishte një ekip e formuar bajagi mirë edhe u përballë me ekipet e kategorisë parë në atë kohë se kategoria parë thotë. Lezhë ishte gjë për mua ka një sukses. U kthyen në Shkodër për të luajtur sërish me vllaznin. Deri në çfarë viti keni qenë pjesë e vllaznisë? Unë jam kthyer pra në Lezhën kam bërë 3 vjet, nga janari 70 deri në dhjetorin e nëntorin e 72-shit, 35 muaj kam ndajë në Lezhë, kam luajt e veçanta që kam në Lezhë, asnjëherë nuk kam kënë rezervë ose parasysh edhe kushtet që kishte Beslidhja nuk kishte ne portier. Vishin disa portierë, por duket edhe ata nuk ishin në nivel. Edhe kam luajt të gjitha ndeshjet, vetëm një ndeshje më ka me Marak Bele pa luajtur edhe ndeshje, ka kënë një ndeshje finale me që dolën në kategoritë parë, se me Lezhën kam dalë. Kategoritë parë, kam dalë në kategoritë dytë, kam dalë prapë në parë. Pra ka kënë një alternim i këtyre kategorive. Dhe një ndeshje me ti pishman që s'luajta me Lezhën, ndeshje finale, ku e mori vesh një komandant aty të repartit, e thash do më shku me bon ndeshje, që ndeshje tha. Po thash ndeshje, po kush t'jep leja aty? Po thash gjithmonë më kam marrë kënd, thash kam kënd. Tha ja tha nuk do shkash. Më la pa shku me bon ndeshjen finale. Nëse punët e ushtrisë. Pastaj jam kthy në Shkodër, ka kënë 16 nëntor 1972, kur kam marrë Shkodër Bele, u lirova ditë dhe atë ditë ekipi i vllaznisë që u kthy nga një ndeshje,
Dhe kur kam marrë në Shkodër, kam hyrë në autobusin e Vllaznis, kam dalë më në nesër me stërvitin në Vllaznin dhe mas 10 ditëve kam hyrë në formacion. Për arsye se Paulini ishte i smur, kishte temperaturë dhe më futën unë neshën me Elbasanin. Një neshë të cilën unë e fitu me rezultatin 2-0 dhe një paraqitje jeme në gazetë u pasiru që u kthy filani dhe u paraqit mirë, kështu që me ecë edhe mu. Edhe kja u bo shkak, edhe kja neshë e parë që lujta masi u lirova në Ushtria, u bo shkak që unë të gjejë vendin e punës. Profesori i atletikës Sori Hoti, kur marrë neshën me Elbasan dhe fitume, në atë kohë i thet, ai ishte mësues të 11 janari. I thet Baria Xhamit, e kishim komiteti kryetari i komitetit fizikulturës, i thet që fol se kene një vend bosh te shkolla 11 janari, prandaj na bini Ahmetin aty. Edhe këta kapën aty, folën me të arsimit dhe unë fillën e nesa, thanë shkam filan vend dhe sigurova dhe punën nëpërmjet një asaj neshe. Pra, deri në 70 me ka kanë 10 orë i 72-shit që jam aktivizuar, më kam në një fazë komplet, 73-shin me rezervë me Paulinin, kena bo servizi, kena shtu, dhe marrë faza, atër Paulini e largunin, fillon. Keni mbyllur karrierën herët në duket? Shumë herët. Për mua është herët, një atëherë kur është e vërtet ke herë kja fjalla që vena sa ma vjetër bata dhe ma mirë. Unë ishe në një mosh jo fort të thyme në kuptimin se kam ka 26 vjeç, të një të 27, dhe më si marru me kampionatin 73-74, që dojnë me kampion, erdhi në kohë Fatmir Lela, portier. Atëherë u bome, Fatmir Lela, unë Isa Sukaj, 2-3 portier, së tërë u lejote me federat, me federim. Edhe kur masi marrë Alfas, lushim her njëni, her Isaja, her Fatmir, her unë. Edhe mund të kaj me lujt në 75-ën, kam lujt ja 4 neshe, kam lujt shumë mirë. 4 neshe të fundit që të kaj me lujt, i kam lujt shumë mirë. I kam belet pasirume në për gazetet, se unë i kam rujt të gazetet. Edhe, si përfundim, marrë kampionati 74-75. Në fillimin e kampionatit 75-76, na kishin në 2 javë pushim, pastaj do të shkoshin për stërvitje në Velipoj dhe pastaj në Razë. Kur erë puna për shku në Velipoj, u lexote lista. Dhe në atë kohë u bë mbledhja. Dhe në mbledhje kur po thot do vinë këto dhe u lexuam në ekipin. Emri jam kërkom. Bashkë me Pasramet me Rini Munajken. Kena edhe Rini Munajka. Ahmet Meta, Rini Munajka, lehen të lirë. Unë, pse një shëfeti, që ka mundësi, thoshte që unë kam lujt, kam bëha parajësit e jo të keqe, u qova fola, i thash, ka është arsye që unë largohem për nga ekipi. Ata, arsyeja tha, kështu ka vendos këshilli i trajnerëve, se ishte në pregaditje një portier tjetër, pra do të më u futa, kishte kënd dikur me Vllazni, po kishte shku ushtari ishte kthy, ai do të shkote tash me edhe herë me ardhmë Vllazni, po boshim katër njëri do të largote më ra. Unë i thash arsyeja thash që e këshillit atje. Unë i thash në atë mbledhje kam dëshirë me ndëgju mendimin e kolektivit. Nëse kolektivi është dakord me këtë largim, dakord atë. Kolektivi foli mirë. Bele kena bo mbledhjen ka kena ditë se u bon për para herë në aty të klubi Vllazni, pastaj shkume në Velipoj. Edhe më thonë që hajde në Velipoj dhe bele Pasramet Gjoda më tha që do bëhet mbledhja në Velipoj dhe të caktohet njerëzit më të mirë, tha shok që i ki më të afërt, që tha shpresoj derisa bëhet mbledhja për mua, do të jem, tha do të jem aty prezant. Mirë, tha, mirë. Edhe lame shkome. Nëse e bëme mbledhjen atje në Velipoj, shokët folen mirë. Folen në kuptimin që shifet njëni, shifet tjetëri. Ahmetin e njofin për shasht, Ahmeti e ka justifiku vedin, ky tjetëri që e kena pas edhe ka pas këtë shkputje prej
ka kanë ushtar, nuk ja dina, pra në shikohet njëri, shikohet tjetri. Dakor, edhe më thonë mu me vazhdu, me mora teshat e stërvitje, se ishe në atë kohë kishin. Edhe fillova përsëri në 75 në Vllazni. Kur e puna më fillu kampionati 75, se për të ka është fundi i jetës teme kësaj. Në 75 unë fillova të stërvitje me ekipin e parë. Ishte une, Isaj dhe Fatmi Lela. Ai tjetër ishte të pregadit, më thonë, ishte bote stërvitje Vesmas. Kur rënë puna në Shkodër, para kampionatit gjithmonë u bote një si kupe vogël, me përpara kampionatit si punë me testimit për ekipit. Kena bo me Partizanin, me Elbasanin, edhe me Kavajën duket, edhe na, 4 ekipe, me sa majnë më në. Edhe, bane, neshën e parë lujti Fatmieri. Isaj ishte në zbër. Ishte zbër që kanë boshin të studentat, në atë kohët, 6 muajor sa boshin. Neshën e dytë lujta vetën për bukuri. Kur vjen puna, Fatmieri në atë neshën nuk e justifikoj vedin. Me lem futi mu, se me thënë me pa, përgatitori ishe misore. Si përfundim, erë puna me fillu kampionatin. Dita e parë ka kënë në Tiranë, me Shkëndin. Me Shkëndin e asaj shkollës mjeshtrisë. Dhe në atë ko ishte, anaj ishte Ferit Ragami, ishin të tjerë, që me thënë dekada tyne. Edhe si përfundim qëtë mu për tjertë parë. Me këtë Shkëndin. Dita e parë ka kënë në Tiranë, me Shkëndin. Me Shkëndin e asaj shkollës mjeshtrisë. Dhe në atë ko ishte, anaj ishte Ferit Ragami, ishin të tjerë, që me thënë dekada tyne. Edhe si përfundim qëtë mu për tjertë parë. Me këtë Shkëndin. Gjatë neshës, shkan bëhat një enëse. Edhe e gjuhën Ferit Ragami. Bëhat muri, e tonë, punë 20 metrash, dhe unë vendosim pozicionin tëmë. Edhe Ferit e gjuhën, një gjuhët e bomë, ta manë kështu, si lurë ka kënë, edhe unë për shfat mirë, plënxon, e kapi topin për bukur. Ja, thash, da me shku mirë kënë neshë, se ishe një pritje e bukur. Ja, thash, pa shkanë marë. Kur s'kalon 10 minuta, për e saj, dhe me thonë, bëhat një kryesim manësorja nga krahi majt i tyne, në atë ku ishte Sulmema, ishte me ekipin e Shkëndis, vjen një top një aty të 13 metrash të zona penaltis. Unë tash ishe pak më duk si lërg, edhe unë dola pak përpara mi zonë, thash, mi e zonë pak a shumë rrezën, Sula e goditi topin me kokë, edhe ma pru një dojë një topin një topin. Unë paf për dush, mu fut gol. Goli maj nëjtë, si ma thë, s'ka si bëhet, për dush edhe gol. Edhe, pap, ranë letat për mu. Madhen pjesë dytë, zëmësaj Gjoda pasër me gjedaj, futi Fatmi Lelen, se ishte Fatmi i rezervë. Unë thash, pra sërë, thash, ma mjetë mu hapë të toka të fuqa me nëse sa të hashat gullit, thash, se kishe, në gjithate, në isha dytë të në Shkodër me Elbasanin, 2-2, Fatmiri 2 gola stropja dhaj. Unë keq, Fatmiri keq, në ishën e treti sa sukaj. Pra, për 3 në ishe, 3 për tjera. Ishto aja lujti, kena lujt me Dursin, në rahi Dursin 1-0 në duket, ma ne kena shku lushën, kena fitu, ma ne kena ardhë preptu në Shkodër, dhe u pregadit që me shku të shin në qytet Stalin. Edhe lexohet, ka kënë ditë e premte, se zakonisht në atë kohë boshin ditë të dilen në eshet. U caktu Lisa, Fatmi Lelaj, sa sukoj, unë rezervë i të rejtë. Edhe, për me shku në qytet Stalin, në ishe rrasë. Në nesën 7 saatit nadës, kur pa vjen Isa sukoj në shpi, nade, unë ishe pa pregadisë me shku në shkollë, se ishe shtune, në atë kohë ishte mësim. Hamo Isa i thëmë, se Isa e bëme servitje, po u vra ditë në servitje, ditë në premte, du bëbë disa ushtrime, u vra, po ishte gjanë për momentin që. Kur, ordnajtë, pëse ke ardhë, më kanë thonë, me marë qanten, me marë,
se unë nuk mundë me shku se s'mundë me lujtë. Jam kesët, nuk mundë, kam dhimje. Po mirë më thash, me që të kanë thonë, kush ka thonë zoni edhe Zidi Qoba, se Zidi ishte të mjeku. Dakord, u bona gadi edhe hypa ma dhe, aty më paru që takove se ishin njës, bele ishin nalë aty. Hypme dhe, u shkuve në qytet Stalin, por t'i ri parë, Fatmir Lele, se të vede se unë ishe. Fatmirim qysh pjesë parë, një shkapetje me një sprejsën musën aty, vret gjunin. Shkapetet aty dhe më del mu futa, që qysh në pjesë parë me rëzëvënsu, lujtave në atë neshe, fitu me 2-0, duke dhe 2-1, nuk e kujtë. 2-0, nëse 2 gola më kanë pështu pas tërmet të 2, Milan Vaso edhe Suat Duraj. I kanë kalu, më kalu në mu topin në përrëmu, më kalu në mrapa, nëse i pështuaj, i kujtej të 2 raste, si më dhanë, edhe Milani edhe Suat i pështunin ta. Fitu më atë neshe, na? Erë në Shkodër, lujt me Partizanin, lujta unë pranë port, fitu me 2-0, ka bo pas Armet Ardianara golin e dytë, ka kanë janë i kaci me Partizanin në atë kohë, edhe fitu me 2-0. Mana i shku me në Tiran 2-2, me Tiranin, erë në Shkodër, bome edhe i neshje tjetër, prap fitu me, neshja rrallë si ishte në Kavaj. Kavaja kishte bo stadiumin e ri. Në kuptim, ishte mush stadiumit, se gjithmonë Kavaja me Shkodër shkoshin me fjallë kishte të fësdek të malë. Dhe ishte mush komplet stadiumi i ri tyre. Si përfundim, fillën e nesha, minutin e dytë, gol Kavaja. Një topi diskutushëm, ma kraj i majtë, na jep topin qenër. Sajiti Qanga, ma len topin mu, unë jalon Sajitit, vjen Shtini, mes të dyve, hezitimin e dyve, të tak pap, minuti dytë, shpërtheu stadiumi, shfarë entuziasmit. Pastaj një krosim nga krau i djathit tyne, pas ramet me Suatin, i thamë, Suat, koka, dhe me beri me koka, i ma len mu, unë jalon Suatit, pap Shtini, pap kyt, pap golt, 2-0. Marë në pjesë a parë 2-0, futën në pjesë dytë, po kështu një këthim mrapa i topit nga Milan Vasa pas dritë, ma këthen mu, unë vanaj vjë me dalë, topi nuk kishtë atë forcën e dorë me marë në zonë që me unë me kap me dorë, detëroj me dalë mira me kam për jashta, a i Shtini pap me majtë kamës, pap 3-0, dhe vonjë edhe gol Ardianarë, ma dhe i ka bo 3-1 këna dalë atë neshe, 3 golet mi ka bo Shtini. Si përfëndim, vinë Shkodër, fajnë, determinisht kishtë adhonë, fajnë. Po ishin të, si më thënë, po vendosë me i. Qovën në analizë, edhe thamë, njëva vetin, qysh minutën e para, njëva që nuk kam, si më thënë, njëva vetin pak a shohë inferior, se u bo goli qysh minutën e dytë, edhe të rasit, marë përgjësin që kam, i thash. Me këtë fjallë, e kam mëllë, edhe nuk kam po mo asë në stërvitje, asë jo lëmone, po, një farë largimit, një farë ftofjet, ka shimerë, sa që i erdhim edhe kam dhe këtë, kam bodhe një, asë ati kam dhe në mërës, kam dhe kretë këtë, me fjallë stërvitje edhe ndeshë kështu stërvitore që i borshin me në tjetër, edhe aty rrallë më të takote më fut. E pash, u bo lista më nej për fazën e dytë kampionatit, e më jem kërkom, unë nuk më nej nuk ka shohë, u largova pa dëshirën teme. Jam largu nga vllaznia pa dëshirën teme. Përmendëm disa portierë, ka pas Shkodra portierë të mirë? Për mendimin tem, unë qa moj mend, që i fëmijë i vogël, kujtej shumë portiera, të cilët kanë mbrojt portën e vllaznisë, qyshme nga Cen Hoxha, që e moj mend, me Jonus Telin, që në të rritë se kanë dhek, pasin Ahmet, Adem Regja, Pjetër Dusha, kush kanë kënë tjetër, Sami Milla, kanë kënë portier, që i kujtej, kur që kanë lujt me vllaznin, Gjabir Bizi, ka lujt, i kujtoshe me thënë drejten me nostalgji. Por që më ka met në atë kujtesin teme, është Jonus Teli, i cili me ata hedhet e ti të bukara, me ata plonzhonet e ti bukara, mu më bote për vedi. Pasaj, erë me këj brezi tjetër, Zia Dani, edhe, po linë nevoj më për para.
Me Polinin kam një histori shumë të gjatë me Polinin, se qysh me ekipin e paratrive, kam kanë rezervi Polinin. Me paratrit, me trit, takoj edhe me djetet. Pra gjithmonë kam shku mbrapa Polinit, Polinajs. Ashtë vërtet që është legenda por Shkodrani Polinoja? Ashtë vërtet. Por, ashtë vërtet se Polini ishte njëra të portire të bate për vedi. Me ato pritit e ti, me ato gjithet, të jepte një forë me shiku me knesi. Edhe ishte për të. So. Por, unë jetova edhe me Zjadanin. Edhe me Zjadanin që kam bo 2 vjetë, kam kënë rezervi ti, më ka lanë edhe për shtypje shumë të mira. Zjadani, shumë edhe ka kënë. Por, Polini është ma, shto. Nuk keni shkut prej futbollit, edhe kur e keni lanë karrierën tuaj futbollistik, keni vazhduar po një si trajner për vite me radhë. Është e vërtet, në fakt kur largova nga futbolli, pate një saj ftofjet vetë, sa që nuk shkosh as në stadium, as u mërshë me shtu, kur mas disa viteve, Ismet Hoxha ishte trajner me moshat, dhe më sugjerën, mas i kishë kalu disa vjetë, një 7-8 vjetë që i kishë në futbolin, më thëtë, pëse nuk fillan me moshat? Për thash, fillan marë tha me moshat edhe pa të thamë thëtë me shku me filanin, edhe më sugjerej se kishin bisedu me të pasër me Tanë Bushatin. Dhe unë shkova me Tanin, me fjallë, Tani ishe një specialist, me thënë, të rritëm për mu ishe një nër trajnerët ma me kam tokë. Edhe fillova me Tanë Bushatin. Tani, që me thonë, shikoshëm në mënyrën e servitës, autoritetin e ti, seriozitetin e ti, pregaditin e ti, fillova edhe unë më fut në rolin e trajnerit. Gjaja mirë që ishe, Tani filloj me më respektua, me më dashë ma vitë, edhe unë fillova pastaj me Tanin, pastaj kada ka dalë u shkputa, krijova i grup fëmish 10 vjeçarsh, me ata 10 vjeçar mora pjesë në kampionat që u zhvillu në Lezhë, zona vendin e parë, fitu me grupin e 10 vjeçarëve për zonën e Veriut, du me vendin e parë. Pastaj u bëja një shpërdamje kupa që pa të bënë atë kohë, ka kënë viti 95, 96, ishtë më duket, që u bënë në Tiranë në stadium Dinamo, shpërndamja e këtyne kupave, mbora me dhe kupin e këtyne voglushave. Edhe fillova me voglushave, pastaj erdha duke rrit, edhe fillova të trajnojmë anë ekipet deri te paratrit. Në kohë që vitet e fundit keni qenë angazhuar pra në shoqatën Vllëdor. Po, është vërtet. Edhe me femrat, por edhe me ekipet. Me ekipin, po. Ka vazhduar pasioni juaj për futbollin, Shumë e vërtet, ashtu me vërtet, jo, bele pa të tegoj. Unë vazhdojshë me këta ekipet e moshave dhe presidenti i Vllëdorit, Kasiot Faci, e kam pas në Zanës. Dhe unë qëllaj që ato poboshën servite ishën të pregatit për në Norvegji, atë vit, se shkoshim duket. Edhe, thët presër, thët, apo vjen thët me një muset për tjerë, se s'kishin ata, për këtë vajzën. Sa është po mu, kur të kam marrë, kur të kemë kohë të lirë, vetë një majë, thash, nuk kam në problem. Edhe, diçka kështu. Kur ata shkunë, në krynë punë me fjallë, edhe kur, si për vënd, mas jo këthujnë ata nga Norvegji, më thët, a ke dëshirë me vazhdu. Shumë mirë, më thash, dakord. Edhe më dha ekipin e vajzave, mirë, pa aty ekipin e vajzave, filluj pat një ndasi, nuk e di, a dini ju, po, ato nda ekipi i Vllëdorit, i pjesë shkon me Fatmirin, se ishte shoqja Fatmirin me mu, aja kishte vajzat edhe unë bashkë me bile me ta, më ne i mori vajzat erdhe Fatmirin, nese shkon bonën, edhe unë najta me ekip djemsh, më dha Kasioti ekipin e të një fëmijëve paka shumë me aftësi, edhe që mërshti nga shpia fëmijës me dhanë i fije, edhe jam marrë me ta, më ne kam pas edhe ekip moshash. Pas ta im kalaj komplet me ekipin e vajzave. Edhe pata fatin në përmjet të ekipit Vllëdor, të marrë pjesë edhe në kupat e Norvegjisë. Kam kënë 2 herë në Norvegji, bashkë me ekipin e vajzave, 1 herë me vajzat, 1 herë me djemët, që që ne shumë detyrim ka Kasiot Facit, e cila kam falendru dhe falenderoj prap për mbështetjen që më ka bën për kontributin që më dhanë. Zakonisht një sportist kalon për duart e disa trajnerëve.
I mban mend, a me mbeta trajnimet se ka Po si më mend të gjithë. Qysh në finim, në kam fillu, se unë kam pas fatin e mirë, që shtëpia jeme ka kenë njët me shkollën Alilaçe. Alilaçe, shkolla vjetër, kishte një fush futbollit, me porta, me të. Aty fillova ata si fëmijë të luaj futboll dhe në atë kohë zhvilloshin kampionatet e lagjeve. Kishin lagja, çdo lagje ose rrugis, bele me thënë, bëshin ekipa dhe bëshin njëna me tjetër. Dhe në këta grupe moshash, ose këta ekipe që ishte njëni, në rase e këni, ka pa kënë një gjumë në atë kohë, sot nuk jetën ma, një zësh, ose Zia Tahiri, ka kënë u lok, ka kënë me i pateric. Ai ishte që fli futbollit dhe more disa elementa dhe duk bo një ekip. Po e ekip u përfaqësu, si me thonë, për zone të dolin vend parë më lujt me zonën tjetër, si me thonë, në grup tjetër. Edhe ekipi i Zushit, se Zushi thoshim, kam kënë 12 vjeç në atë kohë, edhe ishe vetë pjesëtar e këtij ekipit. Pastaj, pra, trajneri i parë, i cili ka marrë njohurit, i ka marrë prej atij, belem pa dhënë një libër për futbollin, kishte me figura pak a shumë, ishte Arpad Çonat, ishte një futbollist i cili kishte shkruar libër për futbollin, edhe ma tregoj edhe rolin e portierit, si ma thënë. Edhe mandane ka kalu me Zushin. Pastaj kam kalu me të madhin Ernest Elaplani, te pallati i pionierëve, ka kënë shtëpia e pionierit në atë kohë, ishte regjistruar, kishin grupet e futbollit, unë regjistrova me futbollin, me Ernest Elaplanin. Mandej me Ernest Elaplanin kam shku në Spartakiadën e grupi që u servitën aty, këna shku në Durrës, në Spartakiadën e pionierëve që u zhvillohet një herë në vit te kampi Qemal Stafa, sot është kjo servitja e këtyre ekipeve kombëtare. Aty kam shku si përfaqësues, aty jam një me futbollistat të njoftën, me këtë Savabizin, me Cesnojën, Tonin Gegen, Halil Puken, kush ka kënë, prej rretheve ka kënë Nimet Merhori, Agim Janko, që i kam muaj mëndë, si me thonë që kanë arrit dhere u banë edhe futbollistat njohën, ma nëj me ko, me ekipet e tyre. Kështu që e kam fillu pra, me Ernesti, pastaj kam kalu me Gjën Simoni. Gjën Simoni kishte janë kanë 4 ekipe të rish. Gjën Simoni ishte edhe po linje me Gjën Simonin, edhe unë. Edhe pastaj kam kalu me Zidi Bakallin. Zidi Bakallin kam kanë para 3, kam kanë 14 vjeç dhe kam bërë një vjet me Zidi Bakallin, trajnerët. Pastaj kam kalu me Xhelal Jukën me 3. Me Xhelal Jukën kam ndaj gati 2 vjet. Ja i vetë gjysë kështu. Pastaj nga 3 kam fillu 64 deri 66 dhe pastaj në 66 kam shku me Xhevdet Shaqirin derisa kam lënë futbollin, edhe 3 vjeçar që bona me Cof Pelinka në Lezhë. Nëse do të filloni nga fillimi i karrierës si futbollist, do të zgjidhni prapë futbollin apo do të merresh me futboll? Ja, do ta zgjidhësh futbollin, po jo me këtë mend që kam pas në atë kohë, por me këtë mend që kam sot. Nëse kishe këtë mend se kishe sot? Shumë manel. Shumë manel. E gjikoj vetin sot për arsye se kur ishe në Lezhë, në qarkullimin e kuadrave që vishin nga Tirana, erdhi në Komitetin e Fizikulturës Aziz Tahiri. Aziz Tahiri ka një figurë federatës në atë kohë, edhe e punën në Lezhë. Kur na shifte ne duke sorollat në për Lezhë, ishim disa jabanxhi, punë 4-5 jabanxhi, edhe na vledhe i ditë aty në komitet në Lezhë, në fizikulturë. Qa bani, tha ju, tha? Pse s'jellin një, tha, kot? Pse s'dini, tha, servitje para dite, mazite? Pra, në më mushin me dhe, me dhe, edhe në dakord me dhe, edhe fillu me medalë. Por, jam atë dëshirin ose me dhe. Por, sët, me këta kushte që kanë arë sët, me servitje për tjerash, me terrene që janë sët mira, me thënë dëritën, shumë gjana, edhe me dhe më ushtrime me gjana, që kur i shaf vetën që i kam punu sot, unë për veti, po ne disa ushtrime për tjerat, ti kishe pas në atë kohë, kishe kanë shumë manel. Pra ndaj, unë prapë gjikoj që do të kishe një këtë rrugë, por jo me këta mënë, por më mënë që i kam ma ata mënë për shumë. Faleminderit për intervistën dhe shpresoj që të kemi sa më gjatë mes nesh sepse jeni verë e futbollit shkollor.
Ju faleminderit shumë, me këtë intervistë ju na bëni edhe me këto ndërsime ju na zgjatni jetën. Ju faleminderit shumë, edhe jam shumë mirënjohës ekipit vllaznisë për çka kam arrit edhe ku jam deri sot.